Ndërkohë që Shqipëria dhe Italia kanë arritur një marrëveshje për hapjen e një qendre pritjeje për emigrantët nga Afrika të mbritur në brigjet italiane, në vendin fshin ka shpërthyer një skandal për trajtimin e tyre në qendrat përkatëse. Mediat kryesore italiane përfshirë Ansan i kanë bërë jehon konferencës për shtyp të prokurorit të potezës Francesco Curcio, i cili po eton mbi keq trajtimet e emigrantëve në qendrën pritëse, Palazzo San Gervasio. Denoncimi ishte publikuar më parë nga emisioni i famshëm investigativ Strisha la Notizia. Besueshmëria e shtetit italian është në rrezik sa i takon menaxhimit të qendrave të paraburgimit për emigrantët në pritje të dobimit, sa të martën prokurori italian Curcio. Rreth 30 persona, duke përfshirë administrator, stafin mjekësor dhe oficer të policisë në qendrën e paraburgimit Palazzo San Gervasio në Potenza, janë vënë në hetim pas investigimit, ku duke kesh trajtimi që po u bënin emigrantëve në qendër. I pyetur nga gazetarët, prokurori italian Curcio tha se brenda qendrës, njerëzit që shkaktonin probleme trajtoheshin si majmun. Ai shtoi se hetuesit kanë zbuluar përdorimin e gjerë të një medikamenti të quajtur Rivotril, që njihet zakonisht si droga e të varfërve dhe u jepe emigrantëve pa pasur nevojë. Rivotril është një ilaç i përdorur për të parandaluar dhe trajtuar një numër të çrregullimeve psikiatrike, përfshir ankthin dhe çrregullimet nga atakët e panikut. Hetimet kanë zbuluar 35 raste të keq trajtimit të personave të ndaluar në qendrën e pritjes së emigrantëve të Potezës, duke çuar në arrestimin e një inspektori. Stakaq u dhanë edhe 3 masa të tjera sigurie. Në një pjesë tjetër të hetimit, prokurorët kanë zbuluar gjithashtu një monopol të vërtet mbi ndihmën ligjore në qendrën e pritjes me tarifa në një rast deri në 700.000 euro të paguara nga shteti italian për një firmë të vetme ligjore. Qeveria e kryeministres Giorgia Meloni po planifikon të dyfishojë numrin e qendrave të tilla në Itali, nga 10 ekzistuese si pjesë e përpjekjeve të saj për të luftuar emigracionin e parregullt. Sipas marrëveshjes së publikuar nga qeveria shqiptare, Italia do të depozitojë 16.5 milion euro në një llogari të posaçme të thesarit të shtetit shqiptar, si paradhënie për strehimin e deri 3.000 emigrantëve njëkohësisht. Qendrat e emigrantëve janë parashikuar të ngrihen në zonat ekstrateritoriale, në zonën e Shëngjinit. Aktualisht marrëveshja është dërguar në gjykatën kushtetuese, e cila e ka bllokuar atë deri në një vendim përfundimtar.